Fakulteti i Edukimit Fizik së bashku me drejtor të arsimit e mësimdhënës kanë iniciuar një projekt për shtimin e orëve të edukatës fizike në kurrikulën arsimore në Kosovë. Lidhur me këtë, drejtori i arsimit në Ferizaj Jafrim Labjani ka treguar se janë të gatshëm të pranojnë propozimet e ministrisë duke ofruar mundësi më të mira për të rinjët që duan sportin. Në fakt, duhet të potencojmë që ka qenë një projekt i iniciuar nga Fakulteti i Kulturës dhe Edukatës Fizike në kuadër të Universitetit të Prishtinës, që ka fituar një projekt, nëse nuk gaboj, përmes ambasadës amerikane, ku ka bërë me dije që në fakt ka lobuar për të bërë shtimin edhe një orë të edukatës fizike në kurrikulat e mësimit të procesit mësimor përgjithësi në Republikën e Kosovës. Pas kësaj për këtij projekti, unë kam qenë i ftuar në një debat ku kemi debatuar edhe me projektues, në fakt me ata që dhe kanë fituar projektin gjithsesisht me dekanin e Fakultetit të Kulturës Fizike, por edhe me profesorë të tjerë, si dhe me të gjithë mësimdhënësit e kulturës fizike të cilët janë të punësuar në shkollat e komunës së Ferizaj. Në debatin të cilin kemi pasur, ne kemi tregu, kemi dhënë idetë dhe sugjerimet tona që jemi të gatshëm për të pranuar çfarë do mundësi e cila jepet në këtë drejtim, duke parë rëndësinë që ka kultura fizike, gjithsesisht edukimi fizik i të rinjeve, i fëmijëve tanë, angazhimi i tyre në sport, pjesëmarrja e tyre në sport të cilat dëshirojnë, përparimi i tyre, progresi i tyre në sport dhe të arriturat e tyre që mund të jenë pastaj edhe beneficione për jo vetëm një lloj krenarie për shtetin e Kosovës, por edhe për vetë ata, edhe për beneficione të cilat mund të cilin edhe shtetit të Kosovës. Ndërsa për kuadro të mësimdhënësve nuk do të ketë telashe sipas drejtorit Lapjani. Nuk kemi telashe sa i përket kuadrit të edukatës fizike, ne kemi profesor të angazhuar në të gjitha shkollat e tona që janë me një kompetencë jashtëzakonisht të madhe. Kemi një shoqatë të kulturës të pedagogëve të kulturës fizike, një shoqatë që është shumë aktive, e cila bën shumë angazhime, ka shumë aktivitete sportive në kuadër të komunës sonë dhe po besoj se kapacitetet e tyre, njohuritë e tyre, përvoja e tyre, vetëm sa do ta shton më tepër mundësinë që të rinjëve tanë, gjithsesi fëmijëve tanë, nëndëve tanë, t'i ofrojmë akoma më tepër mundësi për të marrë në sport. Ndërka që edhe mësimdhënësit do t'i gozohen këti ndryshime, pasi përveç përparësisë fizike, ideja erdhi për shkak të ndikimit të teknologjisë që rrjedhimisht po zbej interesimin e fëmijëve për aktivitete sportive. Ne kemi biseduar me Fakultetin e Kulturës Fizike dhe Sportit, sepse tani është koha më e duhur që të bëhen 3 orë edukat fizike brenda javës në shkolla tona, pasi që kjo ka arë si, pasi që e kanë bërë një hulumtim dhe në nxënësit tanë, 30-40% kanë dalë që janë më të doptë në mënyrë psikomotorike, po nga shtetet e rajonit, pasi që ato kanë 3-4 orë edukat fizike, mos flasni për shtetet tjera të cilët e kanë çdo ditë orë edukatës fizike. Kjo ka arë si ide pasi që fëmijët janë të pushtuar nga rrjetet sociale dhe pasiviteti i tyre, gjithashtu edhe keq menaxhimi i kohës së tyre, po ashtu edhe keq ushqyerja e tyre ka ardhur në përfundim që nxënësit duhet më tepër të mirën me aktivitete sportive, me aktivitete lëvizore. Ne jemi duke parë çdo ditë që interesimi i fëmijëve është çdo ditë e më vjen më pak me aktivitete sportive që janë të interesuar, mirë po në shpresojmë që nëse kjo do të ndodhë, besoj që do të ndodhë, është momenti i fundit që duhet të reagohet edhe 3 orë edukat fizike për një nxënës brenda javës vërtet nuk janë shumë. Duhet edhe më tepër që të mirë nxënësit me aktivitete sportive, jo vetëm brenda shkollës, por edhe jashtë me klubet të cilat ata e kalojnë kohën e lirë pas orëve të mësimit. Afati për konkretizimin e kësaj çështje ende nuk dihet.